Sot ka ardhur koha për t'i thënë një herë e mirë ndal këtij individi, këtij pushtuesi të medias, i cili krahas pushtetit të tij të parë ekzekutiv, kërkon dhe pushtetin e katërt ta bëjë të tijen, pasi ju e dini që ai ka prodhuar televizionin e tij RTV. Prandaj sot publikisht i drejtohem këtij pushteti, që tregoj fuqinë e tij dhe vendosjen e tij e standardit të vërtetës me veprime konkrete. Dhe veprimi konkret do të ishte: bëjni blek, blokoheni, refuzoheni, ta reflektoni e ta pasqyroni Edi Ramën, kryeministin pushtues shqiptarëve, dhe lëreni atë vetëm me erë të vënë e ti. Le ta shohim se si mund të përballet ky njeri përballë shqiptarëve, kur në momentin që ai te këto media që i ka konsideruar qenef, hale dhe lehaqene, të gjej të mbyllur atë dyert e saj, për të mashtrimet dhe gënjeshtrat e tij.